Mirë se erdhët në emisionin Tabu. Si personalitet i njohun dhe me përvojë të gjerë në politikë dhe gazetari, i ftuari jonë sonte është vlerësuar si një zë i rëndësishëm dhe një figurë e respektuar në Kosovë dhe në rajon. Kontributi i tij në zhvillimin e institucioneve demokratike, lirinë e shtypit dhe proceset e paqes në Kosovë e kanë bërë të njohur dhe të nderuar në skenën politike dhe intelektuale edhe ndërkombëtarisht. E ky është vetën Suroj. Mirë se erdhët. Mirë se gjej, faleminderit për ftesë. Biografia juaj është shumë e pasën, e për cilën dim shumë pak. Ju keni jetu në vendet të ndryshme, keni studiu në vendet të ndryshme. Na tregoni pak. Po, ndoshta biografia ime nuk lidhet aq me vendet të ndryshme, sa me fillim këtu në Prishtinë, ku kam lindë në qytet dhe kjo, më thonë, Prishtina e vitit 1961 është duk krejtësisht tjetër prej këti vendit që farë shofim sot, me gjithat metat dhe me të mirat e veta, natyrisht. Por unë kam pas një fat, sepse kam linë në një ambient, më thonë, kam një përparësi, nëse mund quhet ashtu, sepse kam linë në një ambient nga prind të cilët me vullnetin e tyre, me përkushtimin e tyre, kanë kryer fakultet, janë këthyër në atë kohë në Beograd, janë këthyër në Prishtinë dhe kanë vazhduar me punën e tyre. Baba i ndjerë ka qenë gazetar, nana etnologe, kështu që unë kam, do më thonë, nga mosha shumë e hershme, mbaj mend edhe gazet, edhe radio, edhe muze. Edhe këto të gjitha kam pas një ndikim në jetën time. E më vonë të me thonë keni jetu në Bolivia, po? Ma vonë të më thonë moshën 10 vjeçare, kemi shku, 9 dhe diçka, kemi shku në Bolivia në vitin 71, dhe aty baba ka qenë ambasador, dhe ne kemi shku në shkollë amerikane, Flaka dhe unë, dhe ka qenë një shok kulturor, sepse kemi shkuar aty në mars, ndërsa në shtator duhej, në gusht duhej vazhduar shkolla në gjuhën anglishte, ndërko që ne nuk e dinim as spanishtën e as anglishtën, kur unë isim dhe të dyjat, duhej mësuar në ato pak muaj që... A ka qenë fështirë? Ka qenë fështirë, po të fëmijët është më letë. Ko? Dhe të shqiptarët është më letë, sepse kemi një aftësi për të mësuar gjuhët shpejtë. Jetojmë në ambjente bilinguale, ose kemi jetuar gjithandej. Jo vetëm Jugoslavis, tash po shihet me shqiptarët e Shqipërisë, se si e flasin italishtën, greqishtën, atë shpejtët, gjitha gjuhët tjera. Pra, edhe për neve ka qenë, natyrisht e fështirë, që të dyja me njëherë të mësojmë, dhe të dyja dhe njerën për i tyre të mësojmë si gjuhë shkolle, sepse duhe vazhduar... Anglishtja ka qenë gjuhë shkolle, po. Kështu që... Cili prej juve e kishit ma... Cili e... Ju apo Flaka e kapët ma shpejt këtë... Të dytë, i pasisht, edhe kemi pas... Me njerë kemi hynë shëqëri, natyrisht, në shkollë, edhe do mos dëshmëria të shtynë të mësosh gjuën. Olivia njohet edhe si shtetë multietnik, pa dyshim që ka pas edhe një impact që të kuptoni se sa në harmoni jetohet me... Bolivia ishte shtetë shumë i varfër, atëherë është shtetë shumë i varfër edhe tash, edhe kur ne unisëm atëherë, ne nuk dinim në gjopë për Bolivinë, në më thonë nuk ishëm asë me akces, si që kemi sot me internet për të hyë, për të pa, ishte një enciklopedie vogël, në të cilën shkruan të shumë pak për Bolivinë, dhe ka që kishim informatë edhe unë edhe Flaka për te, por ishte në kontinentin Amerikan dhe për neve Amerika ka qenë diçka krejt tjetër, ka qenë Amerika e filmave, Amerika kur, nërko që kur shkum atje ishte krejt diçka tjetër. Ju dëshë
proj pak, apo kryeshmërit ishin më të mëdha? Ishte dalimi, ishte thelpsor mes Amerikës së pasur, të cilën e kishim të filmave, dhe Bolivisë së varfër, donse me shkall të lartë të distancës sociale, ku njerëzit e pasur jetonin shumë mirë, dhe njerëzit e varfër jetonin shumë keqë. Dhe ata të pasurit natyrisht ishin një pjesë shumë e vogël e njerëzve. Dhe ne jetonim në këto kontekste ku... Ishte të privilegjuar. Ku jetonim në kuartin e ambasadave të rezidencave, por për nga natyra profesionale, për deli i gazetarit babajt dhe të etnologës e nanës, kemi uthtuar shumë, kemi par pjesë dramatike të Bolivisë në të cilat kemi pas rast shofim ato distancat sociale, distancat kulturore, tjera. Në atë kohë, më thonë, imaginoj sa i varfër ka qenë ai vend, kur në tërë shtetin i cili ishte aso kohë, gati 5 herë më i madhë me teritorë sësa Jugoslavia, ishë Jugoslavia, vetëm 80 km më duke ishin të asfaltuar në atë shtetë. Wow! Që kam ka po përshtypje që kove të fundet që Bolivia ka fitu vëmendjen globale, me siguri e kene ndëgjuar për ligjen e të drejtave të natyres, që i ka barazu me të njeriut. Është shumë interesant. Ekziston një lëvizje e madhe, dhe më thonë, një pjesë bukur e madhe e populatës nuk di spanisht. E ruan gjuhën ajmara dhe kequa, dhe janë gjuhët e etabluar atashmë dhe të njohura brenda sistemit juridik të Bolivisë. Unë isha para disa vjetë, që për gati 10 vjetë. A, e keni vizitu? E, vizituva si i rritun. Edhe pash se si shenjat, më lafë shumë përshtypje, se shenjat zyrtare, në objektet zyrtare, përshirë dhe ambasadat e ndryshme, përshinin të gjitha gjuhët, pra spanishtën, gjuhën e ati vendi, dhe keçuaja i mara. Edhe ishte një fitore shumë e madhe, sepse në atë kohë unë i kam njohur edhe kam suar pak, edhe kequa edhe ajmara, natyrisht i kam harrua ato, po i kam di disa fjallë, sepse komunikoja me njerës që nuk dinin spanisht. Prej aty, të me thënë, jeni e këthy njerë në Kosovë dhe prapë keni shku? Jo, jemi këthyre në Kosovë në biti 74, dhe kemi vazhduar shkollën këtu në Prishtinë. Kishte ndryshim të madhë Prishtina. Shumë kjo rruga e cila sot qëtë në Terez, atër quaj Marshal Tito, kishte marrë një shtres asfalti. Ishte mbulu kaldërmi i qytetit. Shtëpia e malërave ishte ndërtu. Ishte ndërtu disa ndërtesa. Qyteti ishte zgjatë gati, jo gati, po derit e spitali, ndërko që kur ne ishim njës përfundon të dikun këtu të semaforat e ku është sot katedralja, paka shumë. E sa vite keni qëndru në... 3 vjetë gjysmë kemi qenë atje, dhe kur jemi këthyër këtu, në ka ndodhë dhe një befasit tjetër, sepse jemi balafaquar me gjuhën letrare. Ne e kemi, dhe më thonë, klasën e 4-të dhe flaka të 2-tën, e kemi kryer me gjuhën e atërshme standarde letrare, cile ishte pjese kontekstit GEG, apo të standardit e Elbasanit. Dhe kur u këthyem, u balafaquam me një gjuhë e cila nuk na ishte shumë e afert, nuk ishte edhe duhej rifiluar, dhe më thonë, me mësimin në gjuhën Shqipe. Sa mirë që po e cekne këtë pjesë, se asë njëherë nuk më ka ramen të gjuhë predikujtë se si është ndi në atë kohë, dhe më thonë,
konvertimin në farformë. Po ne nuk e domethënë shokët, ton kanë kaluar atë fazë të tranzicionit, ta quajmë ashtu, edhe ka qenë imponim gjyqësor, natyrisht ka qenë imponim politik, i cili ka pas një arsye shumë të mirë, kjo është bashkimi bashkimi kulturor i shqiptarëve gjithandaj me një standard gjyqësor, por mund të ketë qenë shumë më i lehtë natyrisht për qytetarët e Gjirokastrës, ka qenë shumë i vështirë për qytetarët e Prishtinës. Të Kosovës në përgjithësi. Kosovës përgjithësi. E më vonë shkut në Meksik. Dhe në atëherë në, më thonë, në vitin 1977, pas 3 vjetësh, unë isëm për në Meksik, dhe unë atëherë e mbarova klasën e fundit të gjimnazit, vitin e fundit të gjimnazit në Meksik, dhe fillova studimet në fakultetin e filozofisë dhe të letrave, si quhet, të letërsisë në Universitetin e Meksikës. Provimin pranues në universitet e dhash së bashku me gati 100.000 të tjerë në stadionin më të madh të Meksikës, sepse aq kishte aplikues për universitet. Në stadion. Sa provimet janë bajt në stadion. Dhe aso kohë kishte fillu për herë të parë kartela kompjuterike, më duket, kështu që testet tona i mbushim me laps, të cilët pastaj shkonin në përshkrim në kompjuterike dhe kështu që fillova studimet heret. Po edhe ju keni mbaruar në një afat shumë rekord, do me thonë, ende po e bo 21 vjetë, keni diplomu? Po, sepse në Bolivi e kam ka përqy një klasë, sepse nivelli i mësimit me të cilën kisha shku në matematike, në këto shkencuar ishte shumë më i lartë. Unë isha largë më i mirë në matematikë se sa shokët e mi të klasës dhe me rekomandim të drejtorit të shkollës, në vend se të shkoja në klasë të 7, unë kalova në klasë 8 të shkollës fillore. Dhe kështu, më thonë, edhe ashtu isha njës heret në shkollë, me vjeret në ato kushte me 6 vjetë në Kosovë, dhe mbarova gjimnazin, mbarova shkollën fillore, edhe kër i fillova studimet, ishte periuda kur do të largoheshin prindët në fund, dhe më desh që të shpejtoja me provime në mënyrë që të mos mbetesha shumë në Meksikë, sepse do të mbetesha vetëm dhe unë mbeta një vjetë vetëm në Meksikë, dhe kreva fakultetin në afat prej 3 vjetë e gjysmë, sa ishte mundësia. Ardhja juaj këto, dhe më thënë, basi keni mbaru studimet? Kur erdha unë në vitin 1982, se këte poja përsëris me shumë herë, shumë njerëzve sot. Në vitin 1982, unë erdha në një Kosovë cilë ishte krejtësisht e ndryshuar. Dhe të dy, du me thonë, bas demonstratave. Bas demonstratave dhe ishte qershori vitit 1982, kur ktheva, Kosova ishte ende në gjendjet jarëzakonshme. Edhe për herë të parë, kam pa policë me helmeta, me automatikë, me kështu duke patrulluar rrugëve. Edhe për herë të parë, më kanë dalë një policë në jetë, më duket. Dolla në mramje dhe ma kërkuan letër njoftimin, të cilin se kisha, sepse në ende nuk isha i registruar. Kisha pasaportën me vete për një kohë të gjatë, dhe risa se më të regonin shokët se mund të ndalin. Dhe ishte një habije jërë zakonshme që të ndalin dhe të pysin ku përshkon, ku ke qenë, pse ke qenë. Thonë, gjërat të cilat për mua ishin krejtësisht të huaja, dhe më thonë, pytjen që ndryhyn në lirin elementare të qytetarit. Dhe kjo impact i një shteti represiv
do të më përcjell për shumë kohë dhe ideja se jetojmë në gjendje të jashtëzakonshme, disi nuk jemi shkëput prej asaj. Po sigurisht kjo gjeneratë e jonja. Bashku ndonjëherë mendja për gjatë atij rrugtimi që do të kishte vitin 1982. Unë kisha mundësi të mbetesha në Meksikë, kisha oferta interesante për të vazhdu punu, për jo në fushën time, të letërsisë, të shkrimit e tjera, por vendosa që të kthehesha, sepse ashtu i kemi pas edhe fjalët në familje që do të kthehesha në Kosovë. Ne çdo herë kur kemi mendu me u këthu, jemi këthu në vend, më thonë, nuk kemi shku ndër një vend tjetër. Maksud Shehu i ndjer, i cili ishte kryeredaktori i Rilindjes, unë ishim miq familjar, tha pse s'vjen në Rilindje. Nuk më thash në rregull, por natyrisht duhet bëj testet e tjera, tjera, dhe kur u bën testet, në atë ndërkohë unë fillova të përkthej, thash të ushtroj gjuhën Shqipe, se në gjuha Shqipe më kishte mbet pak mbrapa. Dhe fillova të përkthej me qëllim që të forcohem në gjuhën Shqipe, dhe përktheva nga spanishta kronikën e vdekjes së paralajmëruar. Përkthimi nuk është i mirë, është më i mirë i cili është bërë në Shqipëri, por për mua ishte një stërvitje e mirë dhe alipodrimi ai ndjej, ai më shtynte, thoshte ti duhesh patjetër të përkthesh se do të thotë të pasunohet. Ka qenë një gjeneratë e njerëzve të cilët kanë menduar shumë në këtë drejtim të pasurimit të vendit me libra, me kulturë, me tjera. Ndonë se keni qenë i privilegjuar të jeni fëmi i prindërve të shkolluëm, ambasador, të jetoni jashtë, të shkolluani në shkollat me fëmijët e atyne, po ashtu të privilegjuar që ishin ambasador në shkolla më speciale. Gjithat pasuni, gjithat bagazh, edhe këtë privilegjë, me kohën, ju keni njohur shumë diplomat. Zoni ju i ka qenë më i fuqishëm. Edhe krah me juve kemi përfituar edhe ne si Kosovë. Rilindja ka qenë një vend i veçantë. Po. Dhe brenda një sistemi represiv, po saqërisht represiv ndaj mendimit lirë, ndaj shkrimit, Saroni ne kemi qenë jo vetëm të cenzurum, por edhe të vetë cenzurum në shkrimet tona. Dhe shumë nga fjalët të cilët janë shkruar, nuk janë shkruar ndë njëherën prej autorve, janë shtuar në shtyp shkroj. Kemi pas një apo dy vjetë shumë dramatike në Rilindje, në të cilat bëshin tekstet në shkruoshin autor të me emra të ndryshëm, të gjitha vinin nga komiteti apo nga supozohet nga komiteti i partis. Këto duken shumë të larkë të asot, por në atë ko kanë qenë. Dhe në Rilindje ka fillu një loj rezistence ndaj kësaj ndrydhje, dhe vetë fakti është se kam betë ndoshta i vetëmi institucion i cili në të cilën njërë permanente komiteti i partisë qënë të njerës për të disiplinu, jo hiqe këte, jo mos këmë mos guzën të shkruaj. Unë për shumë kam qenë ndaluar të shkruaj një vjetë të kusur. Po. Dhe kam patë në vunë politikë të jashtë me patë të drejtë në shkrimi. Dhe më thonë, ka pas shumë njerës të cilët jenë larguar, ka pas shumë njerës talentuar të cilët nuk kam mundur të shkruajnë. Dhe prandaj nuk është rastishme që në Rilindje filloj në momentin e konfliktit të madhë që do të fillon të në Kosovë në atë kohë, të suprimimit autonomisë dhe të okupimit të Kosovës. Në Rilindje filloj për spari këthimi i librezave të lidhës komunizve të Jugoslavisë. Dhe më thonë hera e parë në Kosovë. Hera e parë në Kosovë, dhe ajo pasaj u transmitua gjithandej dhe u kopjua dhe
një pjesë shumë e madhe e njerëzve të cilët deri atëherë ishin anëtar të LKS u hyn në lidhjen demokratike të Kosovës dhe manifestuan me atë që po kalojnë në një anë krejtësisht tjetër, ka demokracia, nuk e jo ka pushteti i cili në fund kishtë arsytuar vrasjen e qytetarve, suprimin e autonomisë, okupimin e Kosovës. Në këtë vazhdimësi, ju keni sjell një lloj, keni ardhë me ide që keni thyrë disa tabu në formën se si protestohesht deri atëherë. Edhe keni ardhë, do më thënë, me disa ide që e mbaj mend edhe unë, që dilshim në orën 8 të mbrëmjes me tingjire kusia, me troket, mande varimi i dhunës. Prin nga këto ide, ka që mrekullueshme këtë? Po, fillimisht, do më thënë, kam menduar se njëri për probleme më të mëdha që kishim atëherë, ishte se ideja e lirisë e Kosovës si një shtetin vetësishëm, qoftë brenda Jugoslavisë, qoftë jashtë, i etiketoj si një ide e pakicës. Ndërkohë që në momentin kur u okupua Kosova, kur u suprimua autonomia saj, doli se ndëshkimi është ndaj shumicës. Edhe se të gjithë do të apsojnë të njëjtin fat. Edhe njëra prej ideve të para me themelimin e partive demokratike, unë isha në ato momentet vitit 1989, isha aktiv në të gjitha këto përfshirë dhe themelimin e sindikatave të pavarura të Kosovës me punëtorët e Ramiz Sadikut. Po e ilustroj për shkak me punëtorët e Ramiz Sadikut. Ata dilnin, protestonin dhe rriheshin në rrugë. Sepse, domethënë, ishin vendosur masat jashtëzakonshme, po vendoseshin. Dhe ata kishin dalë për të protestuar. Në një moment, pas disa rrahjeve, vendosin të mbyllen në Borë Ramiz, dhe që prej aty të drejtojnë kërkesën Kongresit të Lidhës Komunistëve të Jugoslavisë. Edhe unë, kur e lexova atë lajm, thashë, s'është e mundur, kjo është, domethënë, po bëhet një hap mbrapa, jo një hap përpara, dhe shkova vetë në një natë në Borë Ramiz, hypa mbi binë dhe ju drejtova dhe thash, e keni fatin e juaj ndurtua, po themeloni sindikat. Mos ju drejtoni Lidhës Komunistëve, se Kongresi i Lidhës Komunistëve dhe Lidha Komunistëve, këto do t'jene kaluara. E ardhmja është kur ju dhe të mund të jeni të pavarur, në rueni pavarësi në juj si punëtor, dhe prea ty, prea saj nate, me 16 dhjetor 1989, lindi sindikata e parë në Kosovë, që ishte instrumentale, u dëshmua instrumentale, sepse nga to u zgjerua sindikata dhe në verën e vitit 1990, kur shumica e njerëzve ishin përjashtuar nga puna, asnjë njeri, asnjë familje nuk mbeti pa mill, pa vaj, pa, sepse u krijua një strumbullar i cili merrte ndihmat ndërkombëtare, miq, për shembull, miq të mi në Amerikë, thoshin ku ti çojmë parët, dhe i solën këtu në sindikat. E kur filloi dhuna ndaj protestuesve për suprimin e autonomisë, u gjet, domethënë, filloi mbi 1989, u arrestuan njerëzit, u izoluan, unë atër shkruaja për gazetat kroate dhe slovene për t'i alarmuar për këtë punë, por në vitin 1990 vrejta një gjë, e kjo është po hynim në një spiralet të dhunës e cila ishte kurth i policisë dhe i shtetit të Serbisë. Pra, ata vritëshin njerëz në janar, pa të mvra, mbi 20 njerëz në protesta, dhe ne dilim në protesta e ata prapë do të në vrisnin. Dhe atër e filluam me një
me një aksion i cili quhej për demokraci kundër dhunës. Po. Dhe kërkuam që njerëzit të nënshkruan me emër mbi emër dhe numër të letër njoftimit, se ishin për ndërprerjen e dhunës e tjera, për mbajtjen e zgjedhjeve të lira në Kosovë. Edhe kur u mblodhën mbi 600.000 nënshkrime, u tregua se nuk kishte më akuzë, nuk kishte mundësi të akuzohej thuaj këta po bëjnë, këta janë terroristë, këta kështu po e sulmojnë policinë, e prandaj policia po mbrohet, por këta ishin njerëz të cilët e kishin humbur frigën. Pra friga nuk ishte më çështje a do del në rrugë apo jo, por kishte edhe një mundësi tjetër të humbjes frigës, e është të identifikohesh e qartazi me një lëvizje për demokraci, për arritjen e transformimit të Kosovës. Dhe kjo ishte shumë e rëndësi, sepse të gjitha lëvizjet politike në Kosovë, në ato vitet 80, ishin të akuzuara si klandestine, si ilegale, tjera, tjera. Për herë të parë, të gjithë njerëzit delin edhe flisnin të njëjtën gjë. Edhe nga kjo ide, pastaj lindi ideja tjetër, ajo është kur vendosën masat e, kur gjendjen e jashtëzakonshme dhe ndalim qarkullimin e qytetarëve, atër dolem me disa ide se si do të kontestojmë. Për shembull, unë ndalua që ma shumë se dy njerëz të të bohën bashkë, se kjo është pjesë masave të jashtëzakonshme. Edhe atër kërkova që në orë të caktuar, të dalim të gjithë në shetinë, në shesh, në qytetet tona, edhe që në orën e caktuar të ndalemi. Në vetë. Pra, dilim dy nga dy, por momentin kur do të ndaleshim, atër ishim 10.000. Edhe binte logjika e mohimit të drejtës për të protestu, binte. Dhe këte bëjshë edhe njerëzit të rrinin 5 minuta, policia s'kishte qka të bënte, balafoqoj me një mas të madhe njerëzish, pas 5 minuta është njerëzit shpërndashin dhe kishin fitu një vetëbesim. Se si po përqonit këtë mesaj, pare se të ndoste? Kjo të qarkullonte në dy mënyra. Një, gjithmonë ishte i sigur që kjo të shkonte në zërin Amerikës dhe këtu kemi pas një ndim të madhe nga Eles Biberaj, cilë në përmjet të Zenon Çelajt, bënte gjithmonë ishte i sigur që do të në thriste, do të më thriste mua, apo di kemë prej bashkëpunëtorë, dhe aty do të transmetonim se nesër do të bëjmë këte. E dyta ishte në përmjet të sistemit të telefonave, të 10 telefonave. Pra, gjdo aktivist kishte obligim që të thriste 10 njerës, a i tjetëri do të thriste 10 njerës, në më thonë, edhe kështu shpërndaj porosia. Sepse edhe s'kishim pëse të frigoheshim, në më thonë se kishim vendosur të dilim, nuk ishte më klandestine, po të thushim, po në ka që ora do të dalim. Edhe kur u vendos masa e ndalimit të daljes në mramje, po ora policore. Ora policore, atër bëm diçka që zbesoj që ka ndodhur dikun tjetër, a është ndezja e qirive në dritare, fike e dritave, dhe dalja me qelca, me kusia, me tengjere, me kështu. E ideja ishte që ne po jepnim një mesaj shumë thjesht dramatik edhe të kapshëm. Në atë moment ne i fiknim dritat, edhe znim qirion, të regonim se ne e kemi dritën, dhe me qelca të regonim se ne e kemi zgjidhin, se qelca tonë do t'i hapen gjitha bravat që këta i mbyllin. Dhe naturisht, e gjitha kjo, në më thonë me loj simbolike, kishtë edhe një avantaj praktik të madhë. Për shumë, kër e filluam këte, një ditë më herët, dollën me protestu në Vranjevc, Rinia. Dhe këta morën urën dhe ne morën vesh nga policë shqiptarë të cilët kishin marrë vesh për i kolegëve të tyre, se urdhër ishte për të vra. Më thonë, s'kishte më urdhër gjuni lotësjelë se rrihni e kështu, po kush del jashtë e ndërprejnë, keni të drejt me vra dhe kishin municionën. Dhe kështu ne e ndalëm atë hovin e vrasjeve të maltretimit, ndërko që të reguam një solidaritet të jashtëzakonshëm
të popullit në Kosovë. Të gjithë ishin të bashkuar me atë qëllim, me çështje shumë të vogla, me gjeste shumë të vogla të cilat nuk kushtonin jetë njerëzish. Fakt edhe keni mbrojt. Me këto ide edhe keni parandalu rezik. Keni parandalu edhe mramje, për shumë, kur i ndeznim qirit në rrugë, kjo ishte një shenjë impozante, sepse fotografoj, qoj në botë, shife një popull i cili është i patësor, i cili nuk po sulmon. E varimi i dhunës, të më thënë ju keni marrë një arkival, apo jo? Po. Edhe? E kemi, ishte një kohë kur mrena levizis tonë politikit, thëmë përgjësinë në Kosovë, kishte hy friga se mos po provokojmë me protesta, mos po provokojmë dhunën e policisë të shtetit sërbë. Por kjo ndërkohë shëndroje edhe në të kundërtën, sepse e instalon të frigën brenda popullit, se nuk mund të bëjmë diçka, sepse do të nathë sulmojnë e tjera, tjera. Dhe ishte fillimi luftrave në ish Jugoslavi, dhe ne kishim nevoj për të dërgu një mesaj të fort se jemi lëvizje patësore, se nuk përgjigje ajo nuk do t'jetë luft, se luftën e do Serbia, dhe në fakt, Serbia ka qene gatshme që luftat filloj këtu, edhe që ti dëbojët shkatroj... Ashtu edhe u vërtetua, pa? Por në aso kuaj ishte gatshme që të filloj këtu, dhe atër propozova që të marim një tabut dhe që të nisim një procesion drejt Varrezave prej katedralës, prej kishës Shenandohët, dhe të shkojmë drejt Varrezave dhe të shofim sa popull vjen me neve. Kure filluam e filluam disa qindra njerëz të kisha, natyrisht, kësaj ideje ju bashkan gjithë me njerë Adem Dëmaqi, indjer, i cili ishte njeri i cili donte aksion, i cili donte protesta patësore, sepse konsideronte se të mos protestosh është të ndalësht, pajtuosh me gjendje. Ta provësh, po. Dhe kishte shumë aktivistë të tjerë dhe unisëm në nga kisha dhe kur më rritëm të Varrezët më reshti ishte i pa fund, ishte nuk di ku kishte mbet të gjamia më dukut fundi i reshtit. Po në basë disa ditëve do me thënë juve ju kanë arrestu për këta, po jo? Po sepse një ditë ma heret, apo atë ditë nuk e mbajnë menë, një ditë ma heret, më morën policët, më erdhën në Rejlindje, një tre apo katër policë, një patrullë e policisë, dhe më quan në sigurim shtetëror të Prishtinës, në Zyre. Dhe aty dy agentë, dy inspektorë të sigurimi shtetëror, më thanë që unë duhet të ndalja këtë protest, unë i thashtë nuk është protest, është barim. Po qka për varosni, thash, për dhunën për varosni. Kush për bën dhunën, thash, ju për bën i dhunën. A dhe rëdhën ti me ndërprej dhe mës me utalë me neve, se të fusin burgë dhe nuk zdjetë kur delë. Thash, unë nuk mund të ndërprej, sepse kjo që ka fillu, dhe më thonë, nuk... Edhe po të them jo, edhe po të mës marë pjesë, unë njerëzit do të marim pjesë, nuk... Edhe disha që Adem Dema që delë, pa dyshe ma i vetë, edhe po mështë jemë una atë kushtjet. Dhe natyresht e realizuan kërsnimin dhe më arrestuan. Më vonë do të marrë vesh që vetë Miloševiqi kishtë kërku dritorit burgut që të më qethë. Në momenti kur të ju në burg, ishte pjesë e kërsnimit të ti të zakonshëm dhe opozitë të sërbe, do t'ju fusën në burg dhe do t'ju qethi. Po të unë e realizoj këtë kërstim, por u bë një presion ndërkomtar, sepse disa ditë më heret ishim takuar doktor Rugova, Adem Demaci dhe unë,
me sekretarin e shtetit amerikan në Beograd. Ai kishte ardhur për të biseduar me të gjithë republikat e ish Jugoslavis dhe na kishte ftuar neve në Beograd dhe kur doli lajmi për arrestimin tim, ambasada amerikane thotë si mund të arrestoni njeriu i cili para disa ditësh ka fol me sekretarin ton të shtetit. Dhe kështu që pas dy ditësh u lirova, natyrisht ka qenë të angazhuar shumë njerëz, kanë qenë Bajram Kelmendi, Fazli Bale, avokatët të cilët me njëherë u angazhuan, Bajram e vinte të vizitonte, dhe pyetja e parë ka qenë, atë kanë rrej. Edhe kjo, mirë, në qëtë, s'kanë rrej në regull, është burg, është... Dhe ja bëjmë disi. Dhe ja bëjmë disi. E, në ndërko, ju keni qenë edhe si ekipi i parë në BBC Shqip. Në vitin 1992, në pjesën e dytë, vitit 92, u hapë konkursi për rithemelimin e BBC-s në gjuhën Shqipe. Unë aso kohë isha edhe në situatë ku duhej gjithsesi disi të mbijetoja. Dhe kjo ishte rast i mirë, edhe profesionalisht ishte rast i mirë. Dhe shkova nga janari vitit 1993, e bëra edhe atë siglen me këngën e Stingut, e cila fillon të emisionin e gjuhën Shqipe. Por në qershor të vitit 93, isha në dilemë të madhe atë rria apo jo, dhe vendosa që nuk mund të rria në Londër për disa gjërat ishin në Kosovë, qëfar ishin. Kështë një brejtje në gjithë. Pse bash ajo këngë Stingut? Sepse kishte sensin e qiftelisë në te, më thonë ajo mandolinë e përdorur, dhe asocion të shumë me gjuhën Shqipe, me kujti adresoj. Okej, në 93-ën jeni kësi në Kosovë edhe kene hapë revistën Koha, të më thonë. Revista Koha ka fillu në vitin 90, po umbyllë. Në 90-ën? Po, umbyllë. Revistën Koha ndihmën më të madhe, aso kohë më adha Vebi Velia, sëpse i cili ishte një afarist i njohur në Zagreb, sëpse mu më raj në mend ideja që aso kohë që ndaluart gazeta private në cilën do gjuhë në pushtetin e Serbis, dhe një kosisht me disa iniciativa, unë shkova në Zagreb dhe i thash Vebi Velisa mund të një bënte që të registruaj në Zagreb, sepse ende ishte Jugoslavi. Po. Dhe ne mund të registruashim në Zagreb, në gjuhën Shqipe, por të shtypnim në Kosovë dhe e bëm këtë punë, derisa nuk arriti fundin e vetë edhe kjo. Po, edicionin e dy të me thonë 97-ën. 93-97. 97-ën fillon gazeta ditore. Dhe, sepse u shifej se egziston një munges e madhe të cilë nuk mund të mbush gazeta javore, dhe atëherë u mobilizuam me fondet të ndryshme, me ndihmat më dha ndërkombëtare, që ta sjellim, më dhënë se ideja të cilën e kisha ishte se do të hapnim një gazetë ditore, por nuk kishim që të pëshkroj. Thonë, pushteti mund të thoshte në gjdo moment nuk të ashtypi, si që do të mund të bërë. Pas taj... Se në ndërkohë dhe gazeta rilindja umbyllë? Umbyllë, filloj bujku dhe ata e kontrolonin saksisht se që... Pas taj, edhe nëse i shtypnim, nuk kishim ku të shpërndanim, sepse edhe rjetin e shpërndarjes se kjo që vek ishte pushteti i Serbisë. Dhe në fund ishte dilema, okej, po fillojmë një gazetë ditore, por me qëfar stafi du të bëjmë. Dhe atër, për disa muaj rështë, mendosa që vetë dhe mendime në disa shokëve të fillojmë trajnimin e gazetarëve të ri. Dhe kjo ishte gazeta e pare
cila filloi me njerëz që s'kishin fare përvojë në gazetari ditore, i vetmi njeri i cili kishte përvojë isha unë, të tjerët ose kishin punuar pak prej tyre në gazet javore, prej redaktorve, e prej gazetarëve as njeri s'kishte punuar kërkund. Dhe disa prej tyre janë sot gazetarë briljant njohur në botë. Nuk keni qenë, dhe më thënë, krye redaktori. Kam qenë krye redaktor, kam qenë trajnusi tyre, pastaj ishte edhe çështja për shkakun të krijimit rrjetit për shpërndarje të librave, të gazetave. Më ranë mend në njërën prej vizitave që kisha diku jashtë të pash stendën e Metalit, ku si zakonisht shiten nëpër botë. Pra, ne ishim mësuar që gazetat të shiteshin vetëm në kioskë, zyrtare. Por atër thash, e çka do të bëj nëse ne e krijojmë rrjetin tonë, i cili do të ishte i decentralizuar, pra nuk do të mbarej nga një rrjet librar, por do të shkonim te mini markete, do të shkonim prej një mini marketit te tjetri, dhe të themi, na po ta bëjmë stendën, merri gazetat, shiti, sepse ai njeri i cili vjen me ble gazet, blen edhe në qumshtë, në i buka, në i kështu, i kombinon këtë. Dhe kështu ushën, për mrena disa mojsh, ndërtuam rjetin më të madhë shpërndarës të gazetave në Kosovë, dhe nuk ishte të ngjashëm dhe ku në ishë në sari. Edhe jashtë Kosovës. Edhe që kam ka bo për shtypje shumë të mirë që shumë prej punëtore, gazetare që kanë punu edhe ende janë disa prej tyre ende këtu, më kanë të regu se ju asë njerë nuk e në bojë nervozë, asë njerë nuk e keni ngritë zanin, nuk e keni, por, tha, sa herë vetoni ka qenë nervozë, tha, ne e kemi kuptu se ka fillu me fishlu. Ashtë dhe vërtet? Më tjetë. Ok, do me thonë, diri në vitin 2004, ju mandej u larguat nga komplet media. Po, ishte, më thonë, janë në atë moment vendosa së bashku me disa miqë të themelojmë një levizje qytetarë që do të merë pjesë në zgjedhje. Dhe atër, kjo ishte jo kompatibile me media, të më thonë, nuk përzien dyja. E vërtet është. Ose do t'jetë media, ose do t'jesht në politikë, asë me qenë se hyrat në atë kohë në politikë, beta në parlament isha pjese e negociatave për pavarësin e Kosovës. Atër ishte krecishtë natyrshme që të ndashin rrugët edhe që kur do të mbetesha në profesionin tim bazik që është gazetar që të shkruaj, që vazhdoj të bëj me kolumnën time, por jo edhe në menaxhim të medjave edhe në pronsi, menaxhim e tjera, sepse këto janë krecisht të kundërta me jo kompatibile me veprimtarin politik. Keni qenë edhe antari ekipit unitetit të Kosovës? Kam qenë antari ekipit unitetit, jam marrë me çështjen e ndjeshme të minoriteteve, të komuniteteve jo shumicë, dhe Kosova ka krijuar modelin më të fort në Evropë të mbrojtës së drejtave të komuniteteve jo shumicë, për fatë keqë. Kjo nuk përshkak të ndikimit rusë të tjera, kjo nuk e mori pëlqimin përfundimtar në Këshillin e Sigurimit, kjo paket, dhe Kosova mbeti për sa vite kështu në këto proceset të vazhdueshme negociatore. Në vitin 2011 keni marrë çmim nga Simo? Po, ishte një çmim, do më thonë, edhe para asaj në vitin 2000 pata marë çmimin e Federatës Ndërkombëtare të Gazetarisë. Dhe ishte një shpërblim i mirë për mu, dhe më thonë, ideja se dikun mesin e gjithë gazetarëve të botës atë vit të të merja çmim, ishte një lajmë i mirë. Lërësim i mirë. I drejtë. Ju kene shkru 12 libra, 3 romane, 1 dron dhe
aktivitet publicistika. Në gjithë këto vepra, shumë ja dhe janë përkëthyrë në gjuhë të tjera, Floka ka qenë nga njerë edhe shtytësja për me shkru, sepse se shtoshte më mirë është të kemi verzionin original të ngjarjeve në të cilat ke marë pjesë, sepse je dëshmitari i saj. Ashtë kjo? Po, jo vetëm për shkakt kësaj, po Floka ka qenë shtytëse gjdoherë që mos të, në më thomë, mos të metet një vit pa një liber. Edhe që të vazhdoj gjithni me... Sepse njeri u kur është në dilema të shkruaj apo jo, pse të shkruaj është tjera, tjera, atër një zëj fort i cilit shtynë dhe Floka ka qenë e këtil. Pos, naturisht, miqve të cilët i qmojnë librat e mi që i lezojnë. Dhe ajo me gjithë energjinë nësaj, fështirë me i thonë jo. Edhe është interesante se që të liber ka bë bujtë të madhe. Njerëz që vlerësojnë shumë dhe kritika po ashtu. Por sa kemi vrejtë që ju nuk i druhen kritikave të këqia, apo edhe reagimeve të këqia asë njerë nuk u jeni përgjegjur me po të njëjtën monedhë. Gjithëherë keni qenë me një urtësi edhe... Po është fështirë me... Më thonë, natyrisht që gjdo njeri për nërshë është i ndjeshëm. Natyra njeriut është e atil që ka qef përgdhelja dhe me fjallë. Më thonë, njeriut ka qef, ti thuhet, ta lezoha shkrimin shumë i mirë e tjera. Kërkush nuk ka qef me ndëgju shari, ofendim e kështu. Këtu po është i fështirë mesi. Një mes në të cilin është krejtësisht e mirëse ardhë dhe dukur kritika, e cila thot me 2-3 pika tua nuk pajtohen fare. Edhe kjo është pjesë një transformimi mendorë, sepse njeri u i cilin dëgjon një kritikë të mirë, e vendyshim edhe atë me qka është shprehur në atë moment. Po. Për fatë keqë kemi shumë pak nga këto, kemi më shumë nga këto tifozerit, si të jetë shëndru e gjithë kjo në një stadium futbolin në të cilin fishklima, sharja, ofendimi është dënimi. Po, shpesh herë, a ju prengos kjo form që ne kemi zakonisht në këtë form ndaj qëtë gjaje? Nuk besë, mund tjetë identifikushme këtu edhe ta shofim këtu. Por unë besë që është një fenomen shumë ma i gjërë dhe ka të bëj me modelin e medjeve sociale, modelin gjuhësor të medjeve sociale, në cilat algoritmi i ndërtuar në medje sociale është i atili cili shpërblenë fyrje në ofendimin e tjera, sepse ka është më shumë regim në te. Edhe kjo është një cikël vicios, kjo është një rrëth vicios, sepse sa më shumë sharje, aqë më shumë klikime, edhe sa më shumë klikime, aqë më shumë sharje, edhe nuk ka fund në këtë. Po. E me qenë se jemi në këtë pikë, nga këndë veshtrimi juj, politikë bërja, para luftës, në kone ishë Jugoslavis, e kam fjallën për teknit, të shqiptarët, dhe politikë bërja pas luftës, vreni do një dalim, nëse po ku është ajo? Në formën, në kalibrin e të... Politikë bërja, në më thomë, po flasë më bas luftës dytë botërore, ka pas një qëllime, qëllimi ka qenë edhe aksidentalisht qëllim, sepse lufta dytë botërore, si pas pëlqimit të shqiptarve, do duhet përfundonte me një shtetë shqiptarë. Por, Kosova ka qenë një aksident historik, ta quenë mashtu, edhe në atë aksident historik, levizjet e ndryshme politike shqiptare, në atë kohë, në tonë, pushtetet e ndryshme, nga Fadiloxha deri te Ibrahim Rugova, kanë qenë për konsolidimin e shtetit të Kosovës, ose ndërtimin gradual të shtetit Kosovës, dhe, natyrisht, me gjeneratën e Ibrahim Rugovës, kemi të bëjmë me shpalljen e
pavarësisë së Kosovës. Dhe më thonë, si objektiv. Po. Kështu që ka pas një etos, një etik në politikë bërje, cila nuk e ka konsideruar politikën profesion. Por e ka konsideruar si pasionën, si detyre, si kështu. Tash kemi hyrë në shekullin 21, ku politika është profesion dhe është krejtësisht në rregull, më thonë, sepse njerëzit duhet të merren profesionalisht me politikë. Duhet të kenë ndoshta më shumë përgjegjësi e pasion për vendin e tyre, sepse ky është një proces ende i papërmbyllur i shtetësisë sonë. Ka ndonjë mangësi që ju do e kishit dëshiruar? Për fat keq në shekullin 21 kemi hyrë në garë për më shumë pushtet, dhe jo vetëm pushtet politik, po pushtet parash, dhe kemi pasur nivellet jashtëzakonshme të korrupsionit, të kapjes së shtetit. Më thonë, në vend se të ndërtojmë shtetin, kemi kapur ato elemente, ose janë kapur ato elemente të rëndësishme të shtetit, që kanë shërbyer një kaste politike. Kështu që Kosova ka ecur qalë, jo vetëm për shkak të Serbisë dhe pengesave që i ka vu Serbia rrugës dhe Rusia atyre, por edhe për shkak të pengesave që i ka vu një pjesë elitës politike e Kosovës, e cila pak e lidhur me krim të organizuar, e pak duke nëzitur atmosferën dhe strukturën e krimit të organizuar, i ka bërë dëm të jashtëzakonshëm këti vendi, edhe këto dëme, edhe me këto pasoja ende jetojmë, dhe më thonë, për shambu në sistemin gjysor kemi me mija lënd, të cilat janë lënd me qëllim në mënyrë që mos të kemi një sistem gjysor të duhur. Në sistemin prokurial kemi me, s'po flasë me numra, po kemi pas një klim në të cilën prokurori, si edhe në kohën e komunizmit, duhet i përgjigjet partisë. Më thonë, këto janë dukuri të cilat edhe është dami madhë, sepse, më thonë, është si të tajapin një fletore me të pashkruar, dhe vend se të fillosht të shkruash një rëfim të mirë e të bukur, ti fillon të shkaravisësht në to, sepse me ndonë se kështu e përmbush misionin të. Në ndërkohë, jeni duke shkruar diçka, presin diçka, trenën nga jo? Gjithmonë jam duke shkruar, për fat keq, po jam bukuri ngarkuar me mentalisht me këtë gjendjen dhe të cilën jemi dhe me idenë se edhe mas sa vjetë është jemi ende në procese të prehershme negociatore, po përpiqem pak si konsulent i jashtëm të ndihmoj në këtë situatë, por ndërkohë po vazhdoj natyrisht të shkruaj në nivellet ndryshme. Sa shpresëvënës jeni për të ardhmën tonë? E ardhme jonë, thonë, është ne jemi popull transformativ. Po. Mësarojmë që në vitin 1925, 99% e populatës sonë ka qenë analfabet. Dhe sot jemi në situatë ku kemi shumë njerëz të cilët janë jo vetëm të edukuar, por janë kompetitiv në botë. Kjo është pjesë e etikës së këti populli, dhe që ka i karakterizon shqiptarët e Kosovës, ambientin e Kosovës, është kjo, për shembull, në vitin 1925 kemi pas kaq analfabet. Por në vitet 60, gjenerata përfshirë dhe edhe prindët e mi, 50-60, kanë shkuar në Beograd, në Zagreb, në Ljubljan, në Sarajevë, e në Shkup, për të arsimuar dhe nuk kanë dashur të jenë mesatare apo të fundit, kanë dashur që të jenë në krye të listës. Plus në gjuhë të hujë. Po, edhe duke mësuar në gjuhë të hujë. Gazmendzajmi, indjerë për shambu, ka qenë
një mendje brillante, juridike, si jurist brillant, ka qenë kompozitori, është zakonshëm kompozitori, dhe më thonë, disa prej këngëve të cilat ende i ndëgjojmë janë të tia. Femija Gani, një mendje e ndritur, këta kanë mund, për shumë, Femija Gani në sociologi, ka qenë në nivelin kompetitiv me kolegët e ti në ishë Jugoslavi. Gazmen Zajmi ka qenë në nivel kompetitiv në shkencat juridike në ishë Jugoslavi. Tash kemi në generatat, dhe më thonë generatat të cilat nuk shtyhen më brenda ambientit të Kosovës, por fillojnë të shtyhen në nivel ndërkombëtar. Nuk është e rastishme që kemi pas një bekim femi, edhe të një familje të jashtëzakonshme bashkim femi, o arsimi e tjera, fatmiri. Gjithë të arsimi me motra, me vlezër. Të gjitha me babën i brejnë fetmi, femi unë i cili ka qenë. Pra, nuk është e rastishme që mendja jonë është e drejtuar ka arsimi, sepse kjo ka qenë pjesë e transformimit tonë, esencial. Në vitin 1990, kur i mbyllën shkollat, edhe ullëm në një, e kishim atëherë një këshill konsultativ kryesuar nga zoti Rugova, ishim ne të tjerët uthecës të ndryshëm, 4-5 vetë, me në shtëpinë e zotit Agani, e thamë, cilë është problemi kryesori joni? Problemi kryesori joni posë sigurisë fizike, dhe më thonë, a do të në hyjë Serbia, apo jo me ushtri këtu, a do të filloj lufta, se kjo ishte dilema të jashtëzakonshme e egzistenciale, ishte që mos të ndërpritet shkollimi, sepse kjo është pika e cila i përbashkon të gjithë qytetarët e Kosovës. Aso ko e mbajnë me në mirë, kishim 400.000 nxënës, arsimtar, student dhe prinder, do më thonë të përfshirë në sistemin e shkollimi. Dhe kur i ke këtë numër të madhë, ti e ke krejtë Kosovën. Krejtë Kosova është e lidhur me arsim. Në kohën kur keni qenë në Rambuje, kam lexuar në gazetën The Guardian, pas një viti pasi që ju kanë ftuar juve në Channel 4, si mysafire, keni tregu një rast të Albrightit, se si e kanë gatru kohën kur keni qenë në Rambuje me një pastrus, a është e vërtet? Është e vërtet, në më thonë, zonja Albright pristë të përgjigje prej nesh, dhe në kishtë vu një ultimatum, dhe aj ultimatum dhe koha e supozuar kur ne duhet të jepnim përgjigje, kishte kaluar. Dhe ajo ishte aso tipi që nuk dërgon të kështu sekretares e tjera, po vendosi vetë të vinte dhe... Si gjithë femrat, në kemë qënë. Ajo edhe plos energji edhe dashurin dhe i nëshë, për kushtim. Mi ishtë të gjënë. Dhe i troket derës edhe del Lugajin Gorani dhe thotë, jo, se halla se kemi krymë mledhen. Dikush e pyt, kush ishte, për dikush një pas të usë. Këthe unë i pas 5 minuta. Edhe si ka që reagimi saj? Aja, naturishtu, ajo edhe ashtu ishte nervozuar me sjellin e disa prej antarëve delegacionit tonë dhe në atë moment e te i kaloj. A plasi e qeshmi apo? Nuk ishte publika aso kohen, më thonë nuk... Kjo është qështje të cilën pastaj nuk... Shumë për qështjeve i kemi heshtur të Rambuje, sepse janë edhe të turpshme për veprimet e disa për njerëzët të delegacionit. Po ndodhe në ato gjana dhe është e lezeshme. E ka posë edhe një rast tjetër në Rambuje që jeni... që është interesante... Po ka posë, po këto po i ruaj për libër. A po... Mirë... Për fund, pyetja ime është, nëse do ishit këthyër mbrapa, a do kishin ndryshu diqka? Unë besoj që me siguri kisha bërë ndo ndryshime, për ndryshime thelpsore është fështirë të bënë, dhe më përcaktimi im jam prej aty në rrugëve të mëdha, kur njeri u vendosë, a do të shkoj majtas apo djatas,
vendimi im ka qenë që të kthehem në Kosovë dhe pastaj ky vendim ka pas implikime të tjera. Vdekja e babës, vrasja e tij në vitin 88 ka pas një ndikim të jashtëzakonshëm në mënyrën se si jam sill pastaj dhe ka ndikuar në formën e veprimit kundër pushtetit, posaçërisht kundër pushtetit represiv dhe represionit dhe sensit represionit përgjithësi. Kështu që, dhe më thonë, vendi, themi ashtu, e ka caktu jetën dhe jam adaptuar jo vendit si të tilë, po mënyrës se si ky vend mund të transformohet dhe mund të bëhet. Dhe gjërat që i kemi bërë, posaçërisht prej vitit 90-89, deri në vitin 99, janë transformimi më i madh dramatik që ka pësuar vendi ynë. Më thonë, të kalosh prej okupimit në liri, me shtek të hapur ka pavarësia, ka qenë fështire imaginushme në vitin 1989, por kemi besuar se disi dikun dhe në hapet një derë. Ju faleminderit. Faleminderit për të gjithë kontributin e juaj. Edhe ju faleminderit për kohën që ndat për ne. Faleminderit, kënaqësi. Ishte ky Vetëm Thuroj. Home, sweet home. Bavaria, home.